të paktën që prej shekullit të 19 dhe më pas atit të 20, një numër shumë i madh arkeologësh, historianësh e studiuesish nga e gjithë bota, janë vënë në kërkim të një qyteti i lirë, të quajtur Damastion. Të dhënat për të janë fare të pakta, por ajo që ka të rrequr vëmendjen e tyre lidhet me faktin se ky qytet ishte i rrethuar nga minjera argjendi. Madje edhe në monedhat e prera nga Damastioni, rreth 2500 vjet më parë, rafigurohet çekani i minatorit, duke treguar lidhjen e pandashme të këtij qyteti me minjerat dhe mbi të gjitha me pasuritë e mëdha të argjendit, të cilat e ndihmuan të merrte një pozitë të rëndësishme në botën e vjetër. Damastioni ishte një qytet shumë i pasur, dhe kjo e ka bërë padyshim një ndër më të rëndësishmit në kërkimet arkeologjike. Por cilat janë të dhënat që kemi për këtë qendër të lashtë ilire? Si shfaqet ajo në dokumenta? Përse ende dhe sot një qytet kaq i rëndësishëm nuk është identifikuar nga arkeologët, studiuesit dhe historianët? Po flasim për një qytet, vendodhja e hamendësuar e të cilit shtrihet nga Tepelena e Gjirokastra e deri mes Prishtinës e Gjilanit, por edhe shumë tej. Historiani dhe gjeografi i madh i botës së lashtë, Straboni, i cili jetoi në shekullin e parë para erës sonë, mes shumë fisëve ilire dhe qyteteve të tyre, përmend në veprat e tij edhe Damastionin. Të dhënat janë fare minimale, aq sa është thuajse pamundur të kuptosh jo thjesht historinë, por edhe pozicionin gjeografik që ka patur ky qytet. Është një enigmë, në siç kanë qenë enigma dhe disa qytete të tjera që përmenden vetëm një herë në burimet antike, Olympe për shembull. Edhe kështu që ky Straboni në librin e tij 7 ku flet për një qytet Damastion, ku janë dy estët dhe minjerat e argjendit. Në dy estë, thotë, kanë vënë sundimin e tyre me minjerat e argjendit dhe qyteti quhet Damastion, por lokalizimi është shumë i përgjithshëm. Sipas Strabonit, rreth minjerave të argjendit që ndodheshin sipas tij, në prapatokën e Apollonisë dhe Epidamnit, kishin vendosur sundimin e tyre fis i lir i dy estëve. Afër tyre, siç ai përshkruan, shtriheshin Lynkestët, Enkelejt, Pelagonia, Eordejt, Emerald. Përshkrimi është kaq i mirgullt dhe i shpërndar, sa i ka dhënë udhë një listë të gjatë hipotezash, të ndjekura në mënyrë të ethshme nga arkeologët e studiuesit që prej fillimit të shekullit të 19. Pastaj studiues të ndryshëm duke mbështetur në këto që ofron Straboni, po dhe në gjetjet numizmatike, sikundër edhe në prezencën e minjerave të ndryshme të argjendit, sepse Straboni na thotë që ndodhej pranë minjerave të argjendit, sikundër që Damastioni kishte prerë monedha të argjendit, kanë kërku gjithandej. Nga Tepelena, pranë një territori jashtëzakonisht të madh, dhe sot themi nuk ka një konsensus të studiuesve që ku mund të ndodhet Damastioni. Friedrich Imhof Blumer, një numizmat shumë i njohur, zviceran, në vitin 1874, hodhi mendimin se Damastioni mund të ndodhi në fshatin Damës të Tepelenës. Qartasi kuptohet se në mendimin e tij, ai është ndikuar nga ngjashmëria e dy emrave. Por a ndodhi Damastioni në këtë pikë? A përputhen të dhënat arkeologjike dhe gjeologjike me atë që kërkonin arkeologët?
Mendimi për zonën e Tepelenës ra shpejt, sepse studiuesit nuk identifikonin vend burime argjendi në këtë zonë. Megjithatë, hipoteza e re nuk u zhvendos shumë. Vetëm pak më tej, në fillimin e shekullit të 20, u mendua se Damastioni ndodhej në Gjirokastër. Alfred Philipson, një gjeolog dhe gjeograf gjerman, sërishmi duke marrë si bazë emërtimin Argirium, Gjirokastër, e lidhi me mineralin e argjendit dhe rrjedhimisht me qytetin e humbur të Damastionit. Por edhe kjo hipotezë u kundështua, sepse prova shkencore nuk u gjetën. Po atëherë, ku duhej kërkuar ky qytet kaq i njohur i botës së vjetër, i cili çuditërisht fsheh gjymtyrët e tij? Në fakt, e dhëna Damastionit nuk thotë që ka qenë qytet, sepse ai i përmend vetëm minjerat e Damastionit. Mirë, por duke pas parasysh që i kemi prerjen e monedhave, ne mund të supozojmë që ai ka qenë qytet, për arsye se vetëm qytetet e fuqishme prenin monedha në atë kohë. Ajo që është interesante është që monedhat kanë një harë kohore goxha të shtrirë. Pra monedhat më të hershme mund të vendosen në shekullin e 5, ku përkon edhe me fillimin e zhvillimit të qyteteve dhe vazhdojnë deri në shekullin e 3. Janë rreth 200 vjet që vazhdon shfrytëzimi i minerave, edhe ne nuk e dim shkakun pse ndërpriten. Sigurisht, sidomos në fazat e hershme, pra Damastioni ose të themi popullata ilire që jetonte në arealin e Damastionit, sigurisht që tregton të argjendin, pra ishte një vend i rëndësishëm i cili furnizonte kalkidasit për të prej monedha, sidomos Olimtius, do të ishte një qendër e cila ka prej monedha për kalkidin dhe duket se London, respektivisht argjendin, e merrnin nga Damastioni. A mund të ketë qenë një nga shkaqet e braktisjes së qytetit të Damastionit, një luftë e madhe shkatrimtare, apo minjerat e argjendit në afërsi të tij shteruan dhe qyteti u braktis duke humbur më pas në mugëtirën e shekujve? Të dyja janë të mundshme, por asnjë prej tyre e sigurt. Sako të dhënat zyrtare dhe të gjithë pranuara për vendodhjen e tij mungojnë. Në vitin 1916, ishte një tjetër albanolog, Konstantin Jirecek, i cili duke kërkuar të identifikonte hapsirën gjeografike ku duhet të lokalizohi Damastioni, e vendos atë në Dibrën e sotme. Anton Mayer, filolog kroat, hodhi iden se qyteti i Argjendit kishte gjasa të gjendej në hapsirën ilire, ku sot ndodhet Bosnia dhe Herzegovina. Edhe studiuesi Aleksandr Stipčević, i cili vinte nga Arbëreshët e Kroacisë, mendonte se Damastioni shtrihej në Shqipërinë e sotme politike, madje i mëshonte më shumë tezës për pjesën jugore të vendit. Monedhat e Damastionit janë përhapur kudo në rajon, çka tregon se kemi të bëjmë me një qendër të rëndësishme. Por pavarësisht kësaj, në dokumenta qyteti nuk na shfaqet. A ka kjo një arsye? Përse Damastioni është kaq i mjerullt? Monedhat e Damastionit, siç është e dokumentuar, kanë qarkulluar jo vetëm në botën ilire, të cilës i përkiste, por edhe në atë trake e deri në Kalkide më tej, në Greqinë e Italinë sotme. Kjo është arsyeja që e bën edhe më të çuditshëm faktin, sepse ky qytet përmendet kaq kalimthi dhe pa i dhënë
rëndësinë e kërkuar. Ndoshta Damastioni për periudhën klasike ka qenë mjaft e rëndësishëm, mirë po për periudhat kur autorët antik na lënë neve më shumë shënime, nuk e ka pas rëndësinë e duhur ndërmendje në këtyn autorëve. Ta zëm Varroni, Titlivi, Apiani ose autorë tjerë romak cilë kanë shkru për qytetet ndryshme të Iliris, respektivisht të Dardanis, nuk ja kanë kushtu rëndësinë e duhur, nuk e besoj që për një ndonjë arsye të veçantë, mirë po thjesht ka kalu një kohë e gjatë kur ata tash veç kanë fillu me shkru. Po sepse si që thash, e dhëna e Strabonit e shumë e përgjithshme. Dhe në momentin që në Tiranë, në koleksionin e parë numizmatik që u sistemua nga Sanceka, kishte monedat Damastionit, ipte kuptoje sikur Damasti mund të ishte edhe në territorin e Shqipërisë. Fillimisht. Pak a shumë e dim që këto monedha janë përdorur prej shekullit 4-3, edhe ndoshta pak edhe në shekullin e 2, edhe kjo lidhet po ashtu edhe me zgjerimin e perandorisë romake. Sa më shumë që zgjerohet perandoria romake dhe fillon të përfshihet në territoret ilire dhe dardane, rëndësia dhe pesha Damastionit fillon të uzbe. Në këtë periudhë Damastioni shuhet duke krijuar pas vetes mite e legjenda, rrëfime e të panjohura të shumta. Askush nuk e di se çfarë ndodhi realisht me këtë qytet kaq të pasur me minera argjendi. Një mendim që u mbështet nga studiuese vendos Damastionin diku në Mirëditë. Kjo lidhej edhe me traditën e lashtë që kanë banorët e kësaj zone në përpunimin e mineraleve. Pra, pas Gjirokastrës, Tepelenës, Dukagjinit e Mirëditës, janë edhe një sër vendesh të tjera të cilat u renditën në listën e gjatë të hipotezave ku mund të ndodhej Damastioni. Wilhelm Tomaszek, gjeografi i njohur në shekullin e 19, Damastionin e shihte si një qytet që dikur është ngritur në krahinën e njohur të Mirëditës. Kjo, për arsye se pirustët, fis i lirë që jetonte në këtë zonë, janë të dokumentuar edhe arkeologjikisht për lidhjen e tyre të hershme me përpunimin e metalit, kryesisht bakrit, por edhe arit e argjendit. Sa do të duket e çuditshme, janë plot 26 hipotezat e autorëve të ndryshëm nga gjithë bota për vendodhjen e Damastionit. Kjo hartë tregon një pjesë të tyre, nga ato të përmendura më parë, deri tek autorë si Charles Seltman, historian anglez, i cili ashtu si britaniku tjetër, arkeologu Arthur Evans, e vendosën këtë qytet në Shqipërinë Jugore, në afërsi të Konispolit dhe gjithë hapsirës së Çamërisë. Më pas, Damastionin e gjim në malin e Tomorrit, në Dalmaci, Ohër e deri në Kruj. Megjithatë, me kalimin e kohës, një hipotezë tjetër mori gjithnjë e më shumë vëmendjen e arkeologëve e studiuesve. Tazom, këtu e kemi një hartë e cila shfaq shpërndarjen e rrjetit të minjerave në perandorinë romake. Mirë po, këto minjera sigurisht që kanë shërbyer në periudhat më të hershme dhe shohim nga kjo hartë që
regioni Dardanis është shumë i pasur me minjera, përveç regionit të Spanjës, Dardania po ashtu ka qenë një zonë që është eksploatuar në vazhdimsi dhe ne mendojmë që Damastioni duhet kërkohet në afërsi të minjerave. Që nga Durrau dhe Apollonia deri në territorin e Kosovës nuk kemi asnjë minjer të argjendit. Kjo e bën padyshim që territori i Kosovës të jetë një territor potencial i kërkimit të qytetit të Damastionit. Akademiku Zef Merdita, një nga profesorët më të njohur në fushën e albanologjisë, sot i ndjerë, e artikuloi në vitin 1981 në një studim mendimin e tij se Damastioni duhet kërkuar në territorin e Dardanisë qendrore, në Kosovën e sotme. Për më tepër, ai fokusoi edhe disa zona, të cilat sipas tij ishin më të mundshme për vendodhjen e rënojave të qytetit të dikurshëm. Mirë po, arkeolog ndryshëm, me herët, kur profesoresha Shukriu, apo arkeologu Zef Mirdita, ta zonë e jep një hipotezë që Damastioni mund të kërkohet në afërsi të Janjeves, apo të rripit të minjerave që shtrihen nga Janjeva në Kishnicë, por edhe në afërsi të Novobërdës. Një nga mendimet më të përhapura e vendos Damastionin pikërisht këtu, në këtë vend arkeologjik, në Artan, rreth 40 km nga Prishtina. Por, a përputhen të dhënat dhe çfarë i ka bërë shumë arkeolog të mbështesin fort këtë hipotezë? Muret që dallohen sot mbi sipërfaqe i përkasin periudhës mesjetare, por objektet e ndryshme përfshirë edhe monedhat e zbuluara këtu, dëshmojnë për mbi vendosje të tyre, mbi një bërtham shumë më të hershme. Të njëjtat rezultate kanë dhënë kërkimet edhe në pjesë të tjera të qytetit të Artanës, vetëm disa qindra metra në vjajrore nga këtu. Janë kryer disa gërmime arkeologjike në Artan, dhe ajo që është karakteristike janë nxjerrë mure, që ndërlidhet me krijimin e mbretërisë Dardane. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për arsye se nëse e kërkojmë në qytetin e Damastionit, pa tjetër që ne duhet të gjejmë edhe gjurmë të urbanizmit. Për arsye se kur flasëm për një qytet duhet të ketë edhe urbanistikën. Realisht, dhënat arkeologjike, cilat janë prekshme, janë të periudhës së hershme mesjetare, edhe të periudhës deri në periudhën e vonë mesjetare. Mirë po, vetë ekzistenca e minjerave, cilët e përmendëm më herët në afërsi të Artanës, bën kuptohet që ky vendbanim ka ekzistuar shumë më herët. Arkeologu i njohur Haxhi Mehmetaj ka kryer disa fushata gërmimesh arkeologjike në këtë zonë në vitet 90, 2012 dhe 2014. Sipas të dhënave që ai ka bërë publike, kërkimet kanë nxjerrë në sipërfaqe gjymtyrë të një qendre të dukshme banimi të shekujve 4-3 para erës sonë dhe lidhe natyrshëm me mbretërinë Dardane. Sipas tij, ato i përkasin pikërisht qytetit të shumë kërkuar të Damastionit. Andodhja i këtu në Artan, apo në Vobërd, si që njëhet ndryshe. Gërmimet janë realizuar rreth 1 kilometër në juglindje të qytetit mesjetar, në vendin e quajtur Gumnisht, në fshatin Bostan të komunës së Artanës.
Këtu kanë dalë nga nën toka jo vetëm enë të përditshme, të ardhura nga importi, por edhe qeramik dardane, që i përkasin enëve të përdorimit të përditshëm. Po kështu, edhe pjesë muresh fortifikuese, që dëshmojnë për ekzistencën e një qendre jo të zakonshme. Fjala është për një vendbanim të periudhës së mbretërisë dardane. Nga gërmimet tona rezulton se kemi të bëjmë një vendbanim bukur të madh, i cili ka qenë rrethuar me mure dhe zësi përfaqe rreth 6 hektar brenda mureve. Prandaj në bazë të gjetjeve arkeologjike si përfaqës së vendbanimit, jemi të mendimit që është fjalë që kemi zbuluar qytetin Ilir Damastion. Dhe çka e bën edhe më të fortë hipotezë, lidhet me faktin se Artana është e famshme për minierat e saj, që konsiderohen si më të pasurat në Kosovë sa i përket resurseve të arit. Unë më shtes hipotezën e që Damastioni mund të gjendet përreth territorit të Novobërdës, duke pas parasysh që, ose Artanës, si e quim tani, territori i Artanës e ka një argjend cilësor dhe i prafrohet argjendit me të cilin është janë e punuar edhe monedhat e Damastionit. Ka qenë një qytet, dhe më shumë i rëndësisht një Dardanis, dhe ka qenë kërë qytet i Dardanis është fështirë thuat, por edhe nuk ka qenë qytet i madhë, do më thonë, bazë të konfiguracionit terenit, bazë të rilevime që i kemi bërë një vendbanimit. Dhe si pas analiza që në bërë monedhës e Damastionit, rezulton që është punuar nga argjendi më kualitativ në Evropën e Jugëndore. Vendi ku ne kemi gërmuar, që në dërprapavija ti minerat e arit dhe të argjendit të Artanës, duket se plotësojnë, duket se kemi mund të vim konkluzion që vendbanimit që ne kemi hullumtuar në vitin 1990 dhe në vitin 2011 do tjetë qyteti Ilir Damastion. Fjala është për një monedhë, domethënë që është ka qenë e popularizuar dhe ka qarkulluar edhe në vende të tjera për shtatet tashmë vetëm Artana, përkësisht Kumnishta ose lemët e arta të Artanës. Por ka arkeolog që e kundështojnë hipotezën se Damastioni ndodhej këtu, në Artan apo Novobërd. Ata qëndrimin e tyre e mbështesin tek një pikë shumë e rëndësishme. Fakti që këtu nuk janë zbuluar gjurmë të vërteta të aktivitetit minerar që t'i përkasin të njëjtës periudhë ku lulzoi ky qytet. Megjithatë, këto zona janë shfrytzuar aq shumë përgjatë historisë, sa është thuajse natyrshme të mendosh se të dhënat më të lashta arkeologjike mund t'i jenë shkatruar apo të fshihen në shtresat më të thella. Po ka shumë hipoteza për vendodhjen, zakonisht shumica e arkeologëve e kanë potencuar Artanën si një vend i cili mund të gjendet Damastioni. Në kohëve të fundit, arkeologët nga Serbia kanë nxjerrë një hipotezë që ata kanë gjetë Damastionin në Kale Kësheviç. Është një hipotezë, mirë po edhe ajo hipotezë nuk është shumë e qëndrueshme, duke pas parasysh që ka vetëm një monedhë të gjetur në atë lokalitet. Në zonën e Bujanocit, në fshatin e Kërshevicës, në Serbinë e sotme, prej kohësh tashmë po realizohen gërmime arkeologjike në kërkim të Damastionit. Sipas arkeologëve serb, rënojat e qytetit të Argjendit ndodhen pikërisht në këtë vend. Dhe kjo, siç ata theksojnë, dëshmohet nga zbulime të ndryshme arkeologjike. Por përtej pretendimeve për zbulimin e qytetit,
ende të paverifikuara. Ajo që të rejtë vëmendjen është qëndrimi tyre për të deformuar me njëherë historinë e Damastionit. Megjithatë, është vështirë thotë me saksi është Damastioni ajo sepse ka mungesë të dhonave. Të dhonave të mjaftueshme të cilat do të shërbenin themi si vula asaj për ta qenë Damastion. Megjithatë, materiali i zbuluar është shumë premtues, është goxha premtues sa i përket dhe për mendimin tim mbetet një prej hipotezave të moshëve. Mirë po, gjithashtu pastaj kuptohet, është edhe ajo propaganda tjetër ku ata nuk e quajnë qytet Dardan, po e quajnë qytet Kelt, duke i mohuar bile dhe të dhënat e autorëve antik, ku ata thonë që bile Strabonin nuk duhet të mirret shumë seriozisht, ku thotë që ka qenë qytet i lirë. Duke hedhur poshtë në këtë mënyrë burimet e lashta, arkeologët serb ende pa provuar zyrtarisht se vendi që po gërmojnë është Damastioni, e kanë cilësuar atë një qytet kelt. Është e vështirë të thuhet se sa gjëra të tjera do të deformohen gjatë fushatave të gërmimeve, por që në piknisje shkenca duket e kompromentuar nga politika. Ata fillimisht kanë menduar se kanë gjetë qytetin Damastion. Do thonë, ka supozu. Ta është në prononcimet e tyre më të reja, kanë heqë dorë, do thonë, janë në mendimit se nuk është, ka të zbulur një vendbanim të qekut 4-3, do thonë, po ashtu të mbretërisë Dardane, në branda alet, branda të rejtojt në mbretërisë Dardane, por janë në mendimit se nuk mund bëhet fjallë për qytetin e Damastionit. Ku ndodhet Damastioni? Përse e gjithë kjo rrjetë ngatruar hipotezash, shpesh kontradiktore, mes ekspertëve të fushës. Ka mendime që Damastionit i japin statusin e kryeqendrës së Dardanisë, por dhe kjo, si gjithçka tjetër mbetet e diskutueshme. Tani nuk, domethënë, është vështirë të thuaj sepse ai ishte kryeqendra e Dardanisë, apo sepse ka mungesë të burimeve. Dhe aq më tepër fakti që nuk është lokalizuar ende, kjo e vështirëson themi pozicionimin lidhur me atë sa ishte kryeqendra e Dardanisë apo. Tani me kaq është shumë e vështirë të gjesh qytetin sepse në këtë zonë, e cila është shumë e madhe, Dardania që ne identifikojmë sot me Kosovën, Kosova është vetëm 1/3 e Dardanisë dikurshme. Fillonte nga Nishi, pranë Serbinë sotme dhe mbaronte në kufit e Maqedonisë së Veriut me Greqinë sotme. Cernica, në afërsitë të Gjilanit, por edhe zbulimet e shumë të arkeologjike në zonën e Janjevës, dëshmojnë se kërkimet për Damastionin duhet të shtrihen edhe në këto zona. Gjurmët e shfrytëzimit të nëntokës ekzistojnë, por për te i tyre, të dhënat e tjera janë ende të pakta për të dalë në përfundime. Damastioni mbetet një fantazëm, ashtu si që kanë përkufizuar shumë nga arkeologët shqiptarë. Ky qytet është padyshim ai që më së shumti është ndjekur dhe ndiqet nga arkeolog, studiues e historian nga gjithë bota. Vështirë të gjesh një tjetër qendër të tillë, për të cilën të jenë artikuluar kaq shumë mendime. Dhe pavarësisht tyre, ende dhe sot jemi sërishmi në kuadrin e hipotezave. Ku ndodhet Damastioni i lashtë? Padyshim, derisa të kemi një identifikim shkencor të tij, hipotezat do të mbeten. Tani për tani, ka shumë të tilla, por vetëm kaq. Damastioni mbetet një mister i madh i botës së vjetër ilire. Një mister që pret ende të zgjidhet. Për Gjumë Shqiptare, Marin Mema.